Po tabela. Tani kthehemi në atë dhe për të marrë vesh çka kanë bërë. Bëmisat e javës, bëmat e javës. Të gjithë janë këtu. Më pak a shumë të gjithë besoj. Kokat po. Tani ju lutem shumë, kini kujdes mos ta shkelim atë tortën, mos ta bëjmë si ajo festa e pavarësisë që u mbushën çadrat e lopatat e sa plaket gjitha me tortë, aman. Qa pe qiklaska si për kjo, qa është?